Saranda ka arritur pikun e pushuesve vendasve të huaj për kërkasjellje një rritje të madhe të çmimeve të konsumit dhe hotelerive. Bashkia e Sarandës ka nisur kontrollet për të shmangur abuzimet në pushuesit për çmimin e fjetjes nga ana e pronarëve të hoteleve. Të mos abuzohet me çmimet, sepse në kur ka shumë kërkesë dhe oferta duhet jetë më e madhe, por çmimet duhet jenë më të ulta dhe jo si do në disa që mund të abuzojmë, sepse një abuzim i një biznesi me çmimet prish imazhin e një qyteti. Për të çmimeve që ofrohet për pushuesit e huaj dhe vendas, Saranda mbetet një oazë pushimi për bukuritë natyrore dhe gatime tradicionale. Më pëlqen shumë ushqimi i detit, është shumë i mirë. Sarandën deti i pastër, dhe ka bukuri të ndryshme. Është hera e parë për mua, shoqja ime e do Shqipërinë dhe kështu erdha. Më pëlqejnë njerëzit dhe kultura, të gjitha ndryshimet. Gjithçka këtu është e veçantë, njerëzit, natyra, deti, çdo gjë. Në këto ditë gushti Saranda ka pritur një fluks të madh pushuesit që zgjedhin jo vetëm plazhet publike, por edhe të gjithë plazhet përgjatë Rivierës.